bailar tapón en el diario, mi güey. A cambiar. Po. Të bëjnë ndryrë e vogël që të gjithë pranishmit në një koktejl lart, po. Në sipër në një koktejl. Në një koktejl. Ndërsa duro. Ndërsa miqtë që kanë ardhur nga larg janë të ftuar për drekë te xhongra rreth në një 700 metra që këtu. Do t'ju lutesha shumë që të jeni të gjithë të pranishëm në përbëndet të cilët unë ju sugjerova. Ju falemderim e gjithë, sofra, sofra patriotike mbetet gjithmonë sofrë bujare. Falemderim. Thank you.